Përmbytjet e fundit krijuan mjaft probleme në fshatin Barbulloj të komunës Kolç në Lezhë, duke shkaktuar dëme të mëdha në banesa dhe bujqësi. Banorët e kësaj zone kanë jetuar në ujë për 5 ditë me radhë, ndërsa dhe shëndeti I tyre është rrezikuar, pasi burimi I ujit është ndotur. Banorët shprehen se kjo situatë përsëritet sa herë ka rreshë shiu, ndërsa largimi nga kjo zonë është zgjidhja e vetme. Dëme të uju si ka ardhë dhe ka himrena. Kim pa dëme, puljat, divanat, friferi, levatrishja, a prej se ka hi uju në ta, ma të. Me hik, më dëshmën e këta. Kashta, barishte, gjonat, ketë përmytme. Troskopitën nga nga veprime se jenë të ftofën, nëzë me t'i këne vetë, këm punon më njërën, kalimash, jam I smonë. Shizë me t'i bëllë gjata I kanë zerë ata, të është në dhe t'mi bëpë me prosej se e kalën në gjonin. Automatikisht lakshtina, si të kesh ujtë një brezë në bërë, ajo ka. Aj, gripë është, si me qënë ka 100 vjeshe, unë jam 20 vjeshe, si me qënë 100 vjeshe. Barbulloja është një zonë e cila përmbytet sa her ka reshet të dëndura, ndërsa jetesa e banorve është vështirësuar ndjeshëm.